Dëm se dëmtimet nga tërmeti ishin të mëdha në zonën e plazhit në Durrës dhe ato i has nga do, e diela ka rikthyer gjallërinë. Plazhi i Durrësit dhe më i madhi në vend ka rinisur të ketë njerëzit e tij besnik, qytetarët që çdo fundjavë zgjedhin të kalojnë orët e ditës në natyrë. Nga një vëshkim i bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, rezulton se kjo fundjavë e dytë e muajit shkurt ka regjistruar më shumë njerëz që kanë preferuar të kalojnë kohën në bregun e detit Adriatik. Njerëz që shëtisin në breg të detit, që bëjnë vrapë, por dhe konsumojnë një kafe në baret e shumta që ndodhen në zonën e plazhit. Donë se këto ditë shkurti kanë qenë të ftohta, rrezet e diellit nuk kanë munguar, që e cila kanë ndihmuar që qytetarët të bëjnë zgjedhjen e tyre, bregun e detit për të kaluar fundjavën.